për shëndetje të dashën në zënës. Mirë po të me mua mësusin Fatmer për të vazhduar me njësin e radhës mësimore nga lënda shoqëria dhe medisi e cila është ndërvarsia njeri natyr. Para jush është faqë një fotografi dhe nga ju kërkoj se cila është përosia e kësaj fotografie. Mendojnë një pak. Pra në fotografi janë paracitur disa duar dhe toka. Andaj duke ditur që ne gjithë jetën tonë e zhvillojmë në tokë, është përgjësi e gjithë njerëzve që bashkarisht të kujdesën për tokën në mënyrë që ajo të jetë me bukur, me pastër dhe me shëndechme. Nga kjo, patyshim që përfiton njeriu pasi që një tokë e pastër ndikon e shëndetin e njeriutë. Kujdesi për mjedisin jetësor, natyren, është obligimi qdo njeriu. Në gjithë të ditë, ne shojim që natyra rëzikot nga ndotjet e shumëta që njeriu i a bëna saj. Qfar quaj ndotje? Ndotje quat prania një objekti që kryon efektet të dëmshme në mjedis. Si që janë? hudhja mbeturinav në natyrë, në ujë e tjerë. Pra, këtu janë shfaqër disa fotografi, ku shihet ndotja e natyres dhe ndotja e ujit. Njeriu duhet të jetoj në mjedis të pastër, e jo të ndotën nga meturinat. Ndotja e ujrave sjell dëm të mëdha në shëndetin e njerëzit. Njeriu duhet të kontribuoj në gjelbrimin e natyrës dhe krijimin e parqeve të gjelbruara për të mirën e natyrës. Pa dyshim që njeriu ndërvarret nga natyra sepse merr shumë të mira nga natyra, por duhet të dimë që kemi edhe përgjegjësi për to. Një ndërqeshtet kryesore për jetën e njeriut është ujë. Njeriut ka përgjëtsi për uajtën e ujët. Përgjëtsi tona ndaj ujët janë. Për kujdesja ndaj ujërave. Përdorimi në rastet e nevajshmet mos hedhja e mbeturinave në vendet ujore, ndalja në rubinet që të mos shpenzot uji pa nevoj. Ndotja ajrit paracet një rëzik të lartë për jetën e njerëzve dhe të gjithë të tjerëve. Mënyra më e mirë për parandalimin e ndotjës e ajrit është të ecim në këmë të ngasim bicikletën dhe të ngasim makinat më pak. Pra njeri ju ka përgjësi edhe ndaj tokës, sepse toka ku jetojmë dhe zhvillojmë jetën tonë është mjaftë e rëndësishme për ne. Andaj, ne kemi përgjëtësi që të kujdesemi për te. Përgjëtësit tonë andaj tokës mos të hedhim beturina, të kujtesemi për bimet, të mbjelim drujnë fidane, të kryojmë me shumë hapsira gjelëbëruse e tjerë. Natyrën dhe ecet tona në natyrë, më të bukur e bëjnë edhe kafshët që gjendën e të. Andaj, ne kemi përgjëtësi edhe ndaj kafshëve. Përgjëtësi tona ndaj kafshëve janë. Duhet të sigurojmë ushqimin. Mos t'i keqë përdorim ato dhe përgjësit të tjera të cilët ju vetëm se i mendoni tani. Disa këshilla të arta do t'i paraqes tani para jush për të pasur një natyrë sa më të mirë. Hedhim beturinat në shport. Ujin mos e lë të rrjedh pa nevojë. Mbjellim me shumë pem. Ecim në këmp pa makina. Pastrojmë hapsiren rëthnesh. Dhe tyrë shtëpije, shkruani disa aktivitete të cilat ju me ndani që kontribojnë për një mjedis të pastër. Të dashër në zënës, ka që kishëm për sot, deri në orën arshme, mirë pashëm.